Të gjitha familjet në Durrës që plotësojnë kushtet për të drejtuar me bonus strehimi në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave për miratimin e procedurave, kriteret dhe përparësive për, për dhënien e bonusit të strehimit, duhet të dorëzojnë në Bashkinë e Durrësit listën e plotë të dokumentave për përfitimin e këtij bonusi. Dorëzimi i dokumentacionit do të bëhet në zyrën informacionit e informacionit pranë Bashkisë së Durrësit, ndërsa afati i aplikimeve për bonus strehimi është deri me datën 20 qershor 2018. Lidhur me këtë problematikë, Në njoftimin e bashkisë bëhet me dije se të gjithë familjet që plotësojnë kushtet për të trajtuar me bonus strehimi, duhet të marrin informacion dhe të plotësojnë dhe dorëzojnë në kohë një sasi dokumentacioni, mes të cilave përfshihen certifikata aktuale e aplikantit, kopjet e dokumentit të identifikimit për çdo pjesëtar të familjes, vërtetim që aplikanti është banor në një administrative ku është paraqit kërkesa. Në rrasin e qisët divorcuara, theksohet, që ka një fëmi në kujdesari, duhet të dërzo dhe kopje në të rizuar vendimi gjysor për kujdesari në fëmijës. Këti dokumentacioni të dushton dhe fotokopje të librezës punësimit dhe vërtëtimi original nga dritoria rajnale të tim taksave ose instituti i sigurimeve shogjerore. Për gjeli të plot dokumentacionit të nevojshëm, të interesuarit mund të njëhen më nga afer pra në zyrës informacionit në bashkin e dursit. Aktualisht pranë në bashkin e dursit, janë depozituar më shumë se 4.000 kërkesa për strehim.